Ky tregim popullor mbështetet nga Ku, ku po, ujë të ftoftë. O, mërë dime, na është jetë mu hjek mu. A je lodhë grue? Jo, jo. Ku që ku ke marrë dhi? Mu marrë dhi n'durt, valla, ujë të ftoftë shumë. Pse bre dalë me grue vetën këtë e kruni, ku ke marrë dhi stofte? Po qa me bo njeri? Qa bo në ti? E, me grue një farë vokti, kur na konë të ri, kur sa të kruni vetën? Bashka shumë, u knaq shumë të bo llaf, sot ku ke dalë, fërt ku ka ardhë ka. Po bash dalë veç një farë kohë më vishe me atë Hasanin. Tut, ku, ku nona jam, se me ty do jem dalë, po jem dalë. Po vënë u kona ajo, vënë. Kur u du me ardhë që shdo het, më vishe me Hasanin. Qa me bo bre grue me të ri, krejt për shkej ke farë punë. Po njeri, po. Po mos shke dikur njeri men. Po, po, mushet njeri men, mushet me konë mu mush. Po kur se? Kur? Boll vënd ka ronë me embre njeri, po qa me bo? Po, mirë, mirë. Me Allahin, unë jam shumë e knaqtë me krejt që kena kalu bashkë. Jo, jo, pak knaqën si jena, po edhe ma mirë ke shumë mujtë. Po, bre njeri, po, u konë, edhe të knaqën i na konë, edhe mirë kena kalu veç. Kur ka kruni, kur i ardhë, nuk e nalë me thonë, oj fisnike, a o lodhe, a qa bane, po, po na she aj, po na she kë, jo baci, jo oga, jo aj, jo kë, kur diqysh mirë s'më ke fol, kur, kur kum pas nevoj me ma shprej pak dashni, a më më thonë, po mirë ko ke vesh sot, a, po mirë po dukesh sot, a, valla që ta buk ma kujt, ja, po jo, veç qa po thot aj, qa po thot kë. Oj grue, këtu një herë edhe kuhnat që në konë tjera. S'kena mujtë në atë herë, mu shprej ashtu prezencë bocit e bobës e ndryshe u konë atë herë. Pse atë kujton, ti tash je frymëzu për këtyne, këtina do dukit tema, që be bon gruen ka për shkon shpinë me vete. Po bre burre, njëjtit njerëz janë, njëjtit njerëz janë. Po thuj ti, dikush është pak ma si kupt, edhe si janë qa folin halkë, e ti sa për taksirata e mi ke qëllu që qanë. Jo, i grue, jo. Po, vallahi, po. Koha e ka bo të veten. Koha e ka bo atë edhe. Na që ashtu i në rritë, s'kena mujtë na para bobës me folë ashtu me grue drejt për drejti. Ti as babën s'e ke pa kurrë tu folë me nonën qashtu. Wallahi, s'e kum pa veç sot po të folë edhe baba, po djem s'pi kfjellën, se baba sot po ka përcen me këtë nonën e madhe, me ageshën, ha ha ha, nuk di, jo shka do me të fleturu baba. Jo, jo, tash. Po ti je met me të vjetrën hala. Tash ka ndru krejt kohnat. Edhe unë e kum ndrue, ja, veç duket ty se edhe unë e kum ndrue, qysh jo. Po, po, ke ndru, vëlla, s'ke ndru kurrë për 700 vjetë, sa ti ki qëtu men ti kurrë me ndruje, se i njëjti, po të thëmë, kur u martum, ja veshe me Hasanin, se morre, ja ka përcejshe, veç pislarti, ajo në veta po këqyri na i ka, edhe qikaq. Qikaq, me këqyrë, mos po më shen aj kush te krunja, te dyrta, se kjo pehria e nalin sa hora, udhës dikush. Po nejse, hajt. Po i grue, pe harrojna ato të shkumen që ka kun, po pe qetoshtit e tutje, ta jetojna që tjetë edhe qëtu, sa na ka dhonë Zoti ymër. Taman sikur koha e toshtit. Po ku more po dojmë të mi jetu në pleqnia, tu kam bo djem për martes, tash veç të vim pehria të ren, e ti po knaqesh. Kur më knaq mo na? E pat puna knaqësisë tonë. Dash Zoti ymër, ishalla e kish netën se për mu knaq, të falë Zoti. Po bre grue, bëjderin atë në paketë të e majtë në shpe, e këtu të kanë mërdhi dur, të pshetësun, këtu kanë bo dur, të i do të ishat, të ujtë ftaft. Po kush me ngjit o burra to? A vita në gjesone? Kur s'ka burrë shpi, dikush do të me ngjit, ai vetë nuk ngjitet. Me di vallaj e tranua krejt më duket. Qu hajde ikëm mrena, e, e ndreshëm diqysh në edhe ato edhe. Hajde, që? Ama legenin, ama se po ta sheh kush n'dore më za ma keq. Hajde se sa gojle tash. O, sa gojle. Ane, hajde se. O validet, o more validete, po kjo valibona, o me ty o po hjeke. Po kjo valibona, o me ty o po hjeke. Ku, ku po shnjalla? Mos o mër nona Valbonës që kjo? Këshëria fistanin me lula, ani me shesher. Ah. Hajde gjyshe? Rri, rri. Erdha pak. Ani mirë ja ke bo. Qysh je? Mirë. Ti a je mirë? Super gjyshe. A don gjyshen? Drejt me më kallzu. Vallahi gjyshe, drejt me të kallzu. S'di as me ta përshkru. Shumë du. Shumë, shumë, shumë. A di pse du? Se ishe e drejt gjyshe. A do me bo për gjyshen diçka? Çka të më thush? Mos me marrë vesh kërkush. Jo, gjyshe, veç foltori çka të më thush unë ty të më kaj. Unë qysh jam ardhë, me qëto kuli jam metë. Atje i kom lonë një dang. E ti që e don gjyshen, i hyp autobusit e shkon në Gjakovë. Shkon në shpi te unë, edhe mi merr kulet, edhe, edhe do sene, edhe mi bjen. Ma gjyshe. Pse? Ja gjyshe, ma nuk di me sh... Unë e ti japi paret. O po po gjyshe, po, o e di që mi jep ti paret krejt, po... Unë, unë nuk di me shku në Gjakovë. Din, din. Këqyre, del këtu kry rrugës. E pret autobusin. Hyp në autobus, i thu direkt. Për Prishtinë, atëherë pi Prishtinës, e ndrën autobusin, shkon për Gjakovë. Po ani gjyshe qa ku me ndru? Qa ku me ndru autobusin? Shkoj me koli, sa ora. Haj gjyshe. Jo, me koli. Pse? Larg. Edhe zhlyhet kali, edhe zhlyhen kulet, edhe lodhesh ti, edhe ftoft në autobus shkon. Edhe, kur të shkon aty në shpi, tak, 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 derës, dalin të presin. Po? Te ti. E qili derën hi, po. Jo, qa kot, mos Po, pari. po, po. Atëherë shkon, edhe thum ka qu gjyshja. Kam i marrë do sene, kur thojnë ata shka, me s'marrin vesh këta. Thuj, atyne, atje, më ka thonë, në sobë gjyshës kom e hi. Unë ku me hi veta? Ti vetë. Po kallzëm ku? Kur t'hin, është dallapi madh. Edhe e qel dallapin, janë të palune ram. I merr një parë. Cilat një parë, dy parë, tri? Një. A, në veç një parë. Cilin t'i kap dora, i shejen ma të rejat, i merr i qet, edhe e qel fiokin poshtë dëshk, aty janë edhe do sene. A i merr edhe qato? Po ju qato më në dallap dytë me ngre, janë qaty. Fioka. A, fiok. Një më te pa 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 një që. Nëse të të kuj, shtellin kule, bimi mu. O kry gjyshe, të kry me ki këtë Ama je besën. Që besën, A gjyshe. dënë me t'ja pare që Jo, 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 gjyshe, le, unë për pare nuk e bëj këtë farë punë heq, po me një kusht, a lidhmi që unë të ngoj ty, ti më ngon mu. Që, ti ngo gjyshën për këta qërë, për kërkon me sullov. Hajde, sa më ki mu, më së tëtë. Rre gjyshe ti qëtu, shumë shpejt kanë më torë. Me si kalzo kuj, Jo, gjyshe. tak. Ku, ku të lashëm ka bo. Me shku në Gjakov, ku di mërë me shku në Gjakov, ka i bje Gjakova. Knej. Se di unë ka i bje Gjakova. Ah, E den flash posta ku o Gjakova. Tash ti kallzoj unë. Ku më tha mërë gjyshe që i kalon? Kulet në fijak dytë. A që. Tash të thirën. Allo, përshëndetje, Valdeti. Nuk po më nja? Po, burri Barbonës. Asa, asa to s'pe nja? Nejse, ngam. Ku me bo një porosi sa ma shpejt që është e mundur, gjyshës, me shku m'ja marr kulet, i kam fijak dyta, e ngrej fijokin, dalin i kish senet aty, veç kulet merri ti. Sa ma shpejt se u qartë, u nervozu, ti nuk e din, sa ma shpejt që është e mundur, mu mi pru këto, në katën. Në katën të unë, qysh se din. O dalë në nudha atje poshtë edhe ju... Po, po de, po de në katën të na, po, e më falë, kur mundi mi pru? A, një sad. E, flash post, he, halal ju kuft. A një dalën e poshtë, atje të rejka ju pres. Hajde kalofshi mirë, falimderit. Hehehe, e, valdete, pa shku në Gjakovë heq, të vinë kulet këto. E, kur t'ja qaj gjyshe, gjyshe, të kanë orë kulet. Puna e marë nonë. Marë paq. Posh, zotin që pas një kështu. Po gjithë që kështu kam qef me ju po të gëzushëm. Po ju veç ja nisni përlohni e bëni... Posh, zotin s'ja nisni mu përloh me njëherë se... Sot diçka edhe ashtu nuk jam hiq mirë e mos ma prishni ditën ma shumë. Ja, sot non veç hajr ka. A pi kallzon ti, a pi kallzoj unë? Jo, nuk pi kallzoj se mu më vjen marre, fali ti kallzoj. Mm, shumë, po të vjen marre, ti i marrë shumë. Mysh dhe non, po bohësh gjyshe. Reja jote shtatzonë. Kush, ti a? Po. Me kanë more? Qysh moj me kanë? Qysh me kanë me djalë tonë me burrë tem? Qysh me kanë? O ma bon hallall i bise një me dhe une. Fula keq, po... Po ti bre bi dy javë dit, kete tut që u idhnove. Edhe që një muj e ki motrën këtu. Ishallah s'jav ka pi sorra met. E më naj qitë faqen e zezë para qikës nejsen. Jo, non, jo. Edhe ti, ku bre po të shkon menja atje, pa al... Nuk jam tranu alaj, non. Ngam. Tërë. E kom ble testin, e kom bo. Dy vija më kanë dalë. Shtatzan jam! Qka ky farë hemisku? Kush ta dha këto? Po zotin, po... Po, bre, non, po. Po për që ata e bleva këto, veç mu siguru, kjo të kallzon pak a shumë ai asi. Sigur shtatzan jam. O zot shyqyr, o zot shyqyr që e prita ki dit më bo gjyshe edhe une. O djali jem për hajr. O haj paç nonë, po bona bab. E mëre. E ishalla, o zot, veç është mirë djali. Ishalla, nona, pe sheh kur ta e pa i nalë këta për, veç mujnë më të kqyrë. Qysh më ishalla është mirë djali, po që ai të folë? Po s'ka lidhje bre nona, është djala qikë me rëndësi me konë mirë. Po qika eme, po ngom. Në koftë që ky burrë, e një pas go veç një truh babës t'vet, djalë ka me konë, se s'bohet ndryshe. Mirë e kiti. Edhe qikë me konë nuk o gojle, po qikat na fake huj, oj bi. Vallaj non, ishalla ma qënë zoti qikë, se fort kom qef me konë qikë. Qikë e para le të m'del qikë tani, s'ka lidhje. Qysh lutet me loqkë të zemrës, ishalla e kam qikë. Po, Bon me gjetë edhe nej qikë, masi t'i bëjsh nja pes djem. Jo, jo, non. Po qëfar pes djem, po në ekip futbolit se kom njet me bo. Shek jo. Dë edhe me qika që në e kry. Ja, gruja e mirë e ka nona. Nëse s'është djalë, do të me një gruja e bile një atë re. O shuni bre, shuni. Se kur ta merr vesh Selvia pika kamera. Se fort ma ka ngre fitilin pisi që i ka ardhë qaj djalë pe jashtit. Pa e di që thujnë. O rri drejt se zoti s'të hup. Aha, po, po, me pa nej drejt non, nuk ish mejt shtatzon kjo heq. Ho, ho, kuku për mue, kush po bahet bob? Po qysh more bir ki mu plak e s'ki me i lanë këto magarllaqe kurr. Edhe ngom knina qa po të thëm. Afroj met tash e mas. Ki mu bo bob, dije çka po fol e qysh po sillesh. Vëlle mirë i thonë. E, me fiqë. Qa me bo? A thu mori reja jeme, kujna do t'i get ky djalë? Dojve. Dojve. Jo me bi dojve. Dojve veç me libra, gjithë ditën du të me nejtë mshel, po se lone nipin tem ashtu. Tu e pas na gjithë këtë fushë që e kena. Ani kur të shtohen 10, e 10, e delaj me kingja, oh, lumja unë, lumja, me zhysh po priti me qitë nipin tem. Ka mu knaq me edhe. O, vallahi ka mu knaq, qështu ki u rritë? Qashtu, edhe qështu është, e pëshe? Mm, u knaq shumë, edhe mu më knaqi krejt me edhe që u rritë kë. Qa patën këta, qa i këna, kanë bo naj faj a qa kanë? Jo ti njeri, kësi hovna s'kishin bo faj. Kësi hovna na i dhanë një lajmë të mirë. Ma lanë edhe që t'farë, që t'farë baterie në dorë. Thanë, është nusja shtatzonë. Për hajr o Milazim, po bohesh babgjysh. Hej zot shyqyr që e pritëm ki ditë. Për hajr t'koftë edhe ty. Po mos u ngutni me shkip një herë pa konë sigurt. Se ju kini marak si zurra në prosh më përpjek te ta morën vesh dy eja. Jo ti njeri, jo, se ty bekoj një kallzoj. A vallaj Selvis nuk muj pa i kallzu si ta shoh. E me ja po ftyrën, se ku, ku qka është ajo. Ja, kur kuj s'pi kallzojshe. Po si t'i kallzoj Selvis, e ka morë vesh kejt dyjaja. E, u Milazim, he. Po bëjshe babgjysh. Po e din e grua që na qatëherë kur bohemi babgjysha, martuhemi apet. Po i ty ben t'je martu, as njet nuk e ki. Për te sa të më rrejh që ky damar që tu, jo. E kur të më len ky damar, bo qka dush. Edhe pse more njeri, kur të kom pas vet një here, ti ke pas thonë, nuk martohna edhe kur deksh. Po, eh, burrat. Po leje Allah e le çka me prish ftyrën. Veç e po ta pak me të ngucë. Po, le këto sen Allah e le. Se ma në fund, ja ka nisë me, me na ardh të mira në këtë shpi. A po thu që që kjo nëna e madhe, na i, po na i bje qëto të mirat, na vqe ludha si erdha ja. Nëna e madhe. E more ti njeri. A pe sheh sa ron koka me të prek ku të dhem aty mas shumti. Qysh që shpi, në qëto kena me rrnu. Këtu ka kallabllak njerëz mrena. Kur ti na mrena, këta i lëshojnë të kungja ka pak. Po ti mos u mërzit. More birë prej që erdhe, qysh kur një llaf s'mujtë me bu. Pa po na kallzon moj nonë qa kona Gjermania. A ki naj shok a? Ke po naj nuse a, ki naj shqiptare nga ata? O vallahi nonë Gjermani, qa me të kallzu bre nonë për Gjermani? Gjermani punë, shpe, punë, pa nol kurr, si gurbeti, nonë mu munu me të bu naj pare. Qështu nona eme? Po djalin e Fahris, e ki atje në i kunofër, a? Jen hiq me to, se më duket që që atje në Gjermani është edhe ai dikun. Vallai bab, ato kam kogja larg, i ka një 700 km pi meje, edhe e kom pa po, s'mrame herë, kur i ka pa dek nana që jem shku me pa dhe mo nuk kina po bo me to, se ba e keni udhë lartë, e s'kina mujtë mo mu pa bab. E, a shumë larg pi bika me kona? Sa larg i bje me kon? O, larg e paska, larg. Sa këtu e në Shkup, qashtu pera i ka? A një ngo këta sa këtu e në Shkup. Se unë shumë pa ta shku në Shkup me di sa larg është. Pa qysh me të kallzu e bre, edhe ty. 100 herë me shku të tutë edhe mu kthyje, qaq larg e ka? U, u, po larg pi bika. S'paske faj vallajën, po qa me bo e kishe pas këtë nafak, të kishe pas bile dikën, naj bajrama, naj vitria, me bo naj llafe, me qelë goje me dikën, po... Po jo e non jo, se edhe atje ka, i kem do shqiptarë për rreth, e enëm ka pak me të, dëjnë jo, e dalëm nuk është që rrina krejt, pa pos lidhje, i kem do shqiptarë për rreth, e rrim ka pak edhe në atje. Shyqyr vëllai se pasha nonën sa herë vjen Bajram a vitrije s'je ti këtu me të teka me kan rrin ai djalë a ka me kan me prit Bajram a me bo për një për hajr Bajram me bo e ma heke këtë gajle tyk zemra të gzoft po me të vet nona se po më duket ka nis mu të sos dit sa do me nejta ça do me bo a. Vallai non tash koha e dimnit është, nuk ka edhe atje qaq shumë punë që me thonë me punu, E kam plan masi e morë me nejt bre non dej ka syni pranverës. Mu knaq këtu me juve, me kqyr tani, se kur shkaj mo, ku me ditë kur vij non. Ani vallai djali jem se bash hiç s'na ra me nejt bashkë me knaq llafe me bo një muhabet, po gjithë tu u merr me do telashe me do. Sa dush mundesh me nejt djali jem. Këtu je në shpi tone, edhe mos me shkue, s'bohet nomi. Se a po sheh, u myte tu i dhënë zare, tu punu edhe Sofia sen me qitë dritë. Qysh e ka shkru Zoti qashtu bëhet? Qashtu është? More njeri, masi paska me nejt djali kogja shumë, s'ka kon keq me kqyr, me ja gjet diku naj nuse, sa është djali kësaj dhe nashta shihet me ta, e begeniset a. Po jo e non, Unë kur shkoj anena nuk muj me marrë me veti, qysh me ja vlon havale këtu? S'janë renet njerë për nuse i non. Hajt, hajt, mos e baj gajlen ti. Qyre reja Mehremës, që 15 vjet u martu, hala s'ka mujt me marrë ilazin n'Gjermani. Pse qa ka ajo e jotja që s'rrin me neve? Sen se gjanë, që të edhe gajle mos e ki se pasha që të zot, kena me ta kqyre me ta rujt si sytë e ballit. Si me kon ti këtë? Vallohe meq me je bre grue. Boll mirë e kije. Unë si ta kry që ta qaj, po të qorë në po shkoj te drejtori, ta porositi, aj na i gjonë da kek një. Që drejtori? Qka i një pikë më në atë farë drejtori? Pse a namin e boni me të tjera ta? Jo, drejtorin as mos ma përmen këtë farë muhabeti, bile. Qyre djalin, qyre, si sokol, ti na i vyn një nuse që s'e nxen dera, mi pos krah sa një pomë stene e madhe, e jo do farë, që, sikur kje avni, se po m'vjen keq edhe me fol, një, as dimija të vesh nuk i rreshin. Jo, jo, djalit me ja gjetë një nuse të madhe dhe të mirë, që kur të qesë në rend, mu kallë, krejt mu kallë, pla, le të plasin, mos, a nisë mi kërsit zemra, kështu që shko qef ajo. O bob, çfarë drejtori bob, unë nuk e kam nijet me dhonë tokë për mu martue. Nuk jem tokë me dhonë për nuse, o bob. Jo, djali jam, jo. Pa dhonë si të një këto, në katun s't'ep kërkush nuse ty, heq. O bob, unë nuk e kam nijet me morë nusën për katun. Nusën e kam nijet me morë për në Gjermani, o bob. Po, djali jam, po. Këtu në katun s't'ep kërkush nuse pa mësitni. E për Gjermani neve s'na ka bo vaki, nashta ta jepin hiç pa mësitni për Gjermani. Qysh more djali jem të kishe ditë me ardhë me një dramë të mirë. Pasha nanën kush të kish po me atë dramë të ardhë mja nëpër katun, hala pa hi në oborr ta kishin pru nusën. Po e nonë, letë ka ka kjo punë. Po dolë me ble na një dromë edhe shumë letë ka ka. Bob, ku mujna me dolë me gjetë me ble një dromë? Kur është pazari këtu, kur ka? O, djali jem, këtu droma ka sa dush, veç a ki pare. Mujna edhe në pazar, mujna pa asnjë problem hiç me dolë me ble. Për pare s'është problem, po veç të gjojna dromën edhe pja plotësojmë dëshirën nënës. E lum babë nana për ti. He more ti njeri, qysh ka ka kjo dynja? Që në fëminë e parë, ty be marre m'ka pas ardhë me i kallzu edhe vjehrrës, edhe nanës teme. Paj ty be, edhe mu boll marre m'ardhke atëherë. Po natë e ditë tu i lutë Zotit me na gëzu, qështu me tespih n'dorë, e po moj me që po na gëzon Zoti. Valla be ti njeri. O n'jetë teme nuk e di që kom pas kësi gëzime sikur sot. Hajr ishalla, nuk e di, diçka, ishalla s'na kërset nej sen se, çfarë nafake kem, na, pak na zgat gëzimi, s'di pse. Le bre grua Allah le se mete të vajtu në gëzime një një me po le Allah le. Ditë gëzimi sot, le këtë punë. Ty be mirë e ki. Ty be, më do të mi lënë këto qerapa me njëherë me nis diçka për bebë me maru. He zot shyqyr. Me do lula që jo marrë që këty në herë. Me do lula. Unë jam ka lut na ishalla djal lula. Lulat janë për çika po shuj Allahile çfarë lula. Hajt be grua se me rëndësi është me kun shnosh djali. Po tjera të një. He more ti njeri. Apet në fjalë të mija. Ishalla djali shnosh. Po le be grua se e bo sikur e reja herë kesh herë kone kur s'dihet kur po kesh as kur po kone. Shuj bre ti njeri shuj se vallha zot bëne hajr. Po mre. Ky është baba jem, kjo nona jem. E kujna kjo çika djali jem. Ishalla nuk je tranu. E s'ti ka pi sorra mend me pru nuse kaq të re në shpi. Qu kthe këtë çikë në shpi t'vet me herë. A pse që thmite ku ka? Jeni tranu i madh e vogël në këtë shpi ditë pa bo vaki diçka nuk bën. Hej, subhanallah. Qysh me ju kallzu more këtyne tash? Shqip kallzona. Qa është budall na si jem këtu? O bob, kur jam kon i ri, Pata kalu pak me Fexherin. A e din nona aja çika me atë fistonin me pika. Që vike thojke sa mirë një më matematikë se ty po shkon matematika, që na konë shkollë bashkë. Na kina kalu pak me ta, e ish mejtë shtatzonë. E tash baba i vetëm ka dolë në udhë që aty, Tha merre çikën se është çika jote edhe hup prej këtyhit. Haj ku ku për neve haj more ti njeri. Po pse more zot jena kështu? Një e mirë na vjen, 100 këqija masojna. E kum ditë. O, e kum ditë se sot diçka bre, sikur kur e ngrih tokën zhag jom shku. A të thash ma herët. Ku, ku për neve që na i paska marrë ftyrën me çka ka? O, mos kukat, se na i qite met pej kreje. Qysh be djoli jem, a i pote met në krye që na i paske bo këto. Kurgjo s'kom bo, babo, ne. I li jom konë atëherë. Sen s'kom bo. Po ku e ki nonën oj çikë ti? Nana o met te dajt se babgjyshi nuk e ka lon me ardhë me mu. Po ku u rrite oj bi ti kështu? Pa të pa kërkush që sa vjet. O babgjyshi m'ka majt veç në dhomë mrena mshel që mos me dit kërkush që nana ka çikë. Edhe nana s'i ka kallzu dej qetash babgjyshit që jom çika e këtina. Hajde Milazim hajde. T'u ka bo shpia dinasti. Kurrë s'e din sa nipa e mesa i ki tu rrit nëpër hallkë. Hajm në det për ne haj. Ja ishalla qito nuk ma bën. Se pa u dam pleqnit e mos me t'nejt ty ben e lo. O shuj se më tranove. Po mirë be ti o djoli jem, a je i sigurt që o çika jute? A kush qet fëmi nue ti merr e bjen n'shpi? Jo bab ja. Tjerë fëmi s'kam une. Qikjo o çika jem. Shumë i sigurt jam une. E di vetë qysh u kon puna. Haj me det për ne haj. Haj, haj. Çka gjet? Qita kry, qita kry qëtu? Non. Më dhe bre bob do uja do diçka se maroj ke puse. Gjysha durën pak. Ojst, ojst. A po të kullohet Avni? O, po, po, drejtor, hajde. Ja, Avni, po që si punësh me të mo njeri lakmi. T'ja përshe mërë asnjë, as nuk flasin, as nuk kurgjë hiç sa mirë, rrinë. Edhe besa diqysh, ke fa punë si për boti është punë pa stres bre. Po çfarë lakmi, drejtor? Ja ka nisë po më thotë soci, po djere era lëp, po djere era beka, sërë, po shkoj te shpia, po hi mrena, po duhet me hi mu lo, s'po më lojnë mrena me hi. Ty ben di çka thotë soci për tyve, që di që, që ke farë pune, është punë e mirë, nuk ta me mene, punë halal, punë e eshme, punë pa gajle, pa teloshe, edhe besa është shyhret mi rujtë. Drejtor, që t'jetë marak, unë e këtyre sot i kom qitë pak, këtu na bërë mu shpije. Hajde ti te une, tri herë në ditë i qes. Edhe mëso naj sen, në ta shoh hajrin, në herë s'dihet. Qravni, po është zotin, po që se po shumë thret. Edhe nuk pritoj, edhe me ju qitë, edhe kur kom besa ku dolëm bashke, i këshyrë me i rujnë, po desa me drejtë edhe diçka. Hajde. Pesho e paske që atë një mëzat mirë që s'ta mërmenja. Po ta me të vetë ty, po nuk e di a ma ke shit Remzija se. Po pse Remzija? Ta shesoni, mi jep 600 mark, edhe ta lidhi për kërpeshti edhe mere. Me njëherë. 600 mark? Po, se ty be Remzija as nuk e din, sa i kena në ahër. Unë i këqyri këtë krejt. Ja, qërni. Për 600 mark, me njëherë, që tasht, mere e preje edhe e shtin the se ma vjenë. A, ja, drejtor, ja. Unë e kasap nuk jam, që do me morë qështu, ta lidhi me kërpesh, e mere e qënë. E qënë e prinë, e din tofa pu është ma hollë. Po. Ai ta prin, ta rjep, jep 50 marka, 100, ta prin, ta rjep, bili, bili, edhe ta rrëpën. Qysh po thu ti? Po. Për 50 mark, qashtu, a 100 mark, ai na i bën qatë punë, Po, po, edhe na, kej që të i qujna. A di çka? Hajde, hajde kot, edhe bojna pazar, me një here, edhe... A po më nimon, në gjitha një kërpesh e nimon dhe shkojmë ta qemë bashkë. Kërpeshin drejtor qyre, me veti e kam. Se ka kismet. Veç Allah hile për këtë punë, gëjës ka pokin, me kërë mëse bollaf. Hiq. Që një e çka thot. Atë për çasi burri po më zë mua, bashkë me kërkon llaf se bëj, hiç mos e bëj. Drejtor, po ta lidhi sot modhin. Veç Allah hile kërpeshin ruma. Mi veç e dy herë më the ruma, e pse me ta rujt kërpeshin, ti ko po ma shet krejt atë veç, për çka kërpeshin? Nuk di të në ka njeri qes që qështu, e zatetën ma pete të ep edhe naj një. Që po dalë në pikë kthej pak. Qarire edhe dikun ku a mangushllak e, e zojna. Për ashtu, ko me rujt pa problem hiç. Hajt. Hajt se po të pres qitu. Hajt, hajt njëra. Hujt, hajde. Ku me të mara që ki modhe? Oh, Ja te mu. Ha. Aj. Ah. Ja, fitova! Motra jeme ka me bo një beb të vogël. Edhe vllai im ka me bo një me shatë se një beb të vogël, he he. Jo, motra jeme ka me bo një beb të vogël, shumë të mirë, si motra jeme. Jo se shatë si ka flokët e bërë ma të mirë, sa tonë ka me bo. Jo, motra jeme ka me bo ma të mirë. Jo, edhe vllai im ka me bo një beb të mirë, ma të mirë sa tonën! O, sa larg e paska, ani thoj ke dalë dej te reka. Po s'ka nevojë se na e çojna porosin dej te dera shpisë. Ai, pi çojmë porosiat në Shkup e në Tiranë, nuk pi bim këtu. Ku po shpet jo nodhë? Jo, mëre, ta ka ka që e mëre gjyshe, më më quti mu në gjaku, po, po, të e pas na postën këta, a, që shja. O, mi ser, shumë e kjerën, shumë, jam në të shumë, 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 shumë. A u lodh, ku, ku po shpejti një ardha? A, faleminderit se, faleminderit nga mëse, që tash kam faqe me dalë gjyshe, për pasej, shka të ke gjakova, të të ju pasën juve këtu. Jo, dej të shpia ta petë. Gjaku. Një porosi prej flash postës. E, faleminderit shumë, faleminderit shumë. E, mor të vjok dytë, se po. gjysha haq aty i kam kule. Po ngonëm, me që tu, hajde po shkujna, po hujna krelon se nona gati. Pasha zotin s'mujna se i kena dhe shumë porosi tjera. Qa be s'mun? Ja, ja, s'mujna, Qu, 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 një ka shot, bëgë mund me qu di. S'mujna, faleminderit. A vesh që jem katos, po vjen me hongër, po ka qu, aty. S'mujna, kena shumë porosia. Lebe, Allah ile. Hej, kalofshi mirë, po mos po vjen s'po di çka më thon. Faleminderit shumë se ma keni hjek një gojle të madhe. Ju thirrur s'ju harroj. Kalofshi mirë. Hej, të fola, tung tung, hajde kalofshi mirë. Hej, gjyshe. A po doni çaj mo? Ja, faleminderit. Oj nan, oj nan, a din ajo që i ka, ka thonë që Valbona ka me bo një bebe, pse na s'kena bebe? O, lum nona për ty, po na të kena ty, oj non, ata s'kan bebe hiq, për që ata tash Valbona e bon një bebe. Unë po du një bebe me lujt, njëjtë se Valbona. A thu moj njeri është për një me? Kuku për neve që s'kem pse dalëm mo n'derë pisanisë. Po m'doket që kaq zemra ju ka bo. Tashti, ku të na sheh greja jem me bark, greja jem me bark. Qu bre amën, shkojmë edhe i vetëm ku i kanë shkri plëmë. Të çojmë sot tonën nashta elbet në edhe kjo jetë me bark. Po qa është plumi, nënë? Hajde ti me neve. Hajde. Ja, m'u çudit me këtë magorin. Me smu nënën e vetë në këtë ditë, edhe mos me ditë që 13 vjetë që e ko qikën, këto, subhanallah, veç një me këta djeltë e Milazimit, krejt trullora. E, të kom thonë ty o njeri, deri sa ju martu në këtë van, këtu i shkon loma dhive. As qentë të zotin s'e kishin pas në qoftë. Hin dikush, dil dikush, ja, po, ka dal, ka dal, e për qiken, s'ka faj. Qysh bre plak s'ka faj? Po qysh bëhet kjo mos me ditë prini që e ka fëmin kërkon, a bëhet kjo punë kështu? Subhanallah. Kadal, kadal, o ti njeri, s'i dihet kurrë. Oj gruja jem, që je tu bo more me këto? Pse me fry namën kështu? Prit, prit, shkoj ta bi unë atë cevën prej traktorit bacit Remzi edhe e fryn ma letë. Se baci Remzi gumat me të i fryn. Shuj bre nalu se si je tu m'lonë me ja mat tensionin poshtë zoti, po shuj. Tensionin jam tu ja mat. Po farë tensioni kjo trofe rrymës nuk ka. As ka prek spiker, as truj, as kurgjo. Si ke se ma mirë veç kur ora që du bam. Qysh bre trafo, pa s'keni mat ju kurrë n'jetë juve gjak a? Duhet me ja mat gjakun me këqyr, a ju ka rrit, a ju ka ul tensioni? Ja, pikë gjaku që tu kush qitë nuk ka. Farë gjaku bre? O, tensionin e gjakut duhet me ja mat, tensionin e gjakut. Po shuni. Ja, që të vjet i bona, që matët edhe gjaki kur di ty bene kam. A po shuni t'ja mati që tension? Veç pak qetësi. Po heqi ato pe durës ja kupe. Ja kupe durës. Zot i madh. Kuku, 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 kuku. 200 me 160 e ka tensionin. A, jo, mirë be këka, që super këka. Qysh bre mirë, po jo, a jeni n'vete. Çka i keni bo grus, çka u shqetësu kjo kaq shumë që, që e ka tensionin kaq nalt? O, pse ma bën sa mija që tonë s'e këm prit. O, pe që tina s'e këm prit. Qa ka bo more Samia? O, që këj Samia, e pruni që të farë qike. Mas 13 vjetë e bëhota qika jeme. Veç kur e pruni në shpi. Pa një, pa dy, kjo veç kur e ro. Bam! O, qyqe. Që kjo qika e Samisa? E me koni kjo Sami? O, me Fexhën, se njeti, ja. Jo, valla, unë e Fexha s'di kush është veç që kjo kryekëput si ti koka. Qyre qika e mirë. Tash mu më thirr bac, se unë jam vllavi Samis. Po e ty ishalla të rrit zoti, po vallahi boll kokë rrit. Qysh e po emnin? Dafi. Qysh? Dafina. Dafina. Oh, Fexha, Dafi. Dafi Fexha, e Sami bre. Bravo vllavi jem. O, lene Samin e lene qikën, po merrnu me grua, përshe do me shku poshtë kjo virone. Ku harrova. Valdet, shko një gotë me kos shtrydhja do limon edhe bema. Që be shtrydhja do limon? Ma gruja e ma hile që s'ja qetë në kom, se ketë themrat e qami ka, ma, ma, ma. O Valdet, me pi e kam, o Valdet, se ma pine gjakun. Ka me pi për tension. O dora, o dora më këput. O se kom harru krejt e kom harru. A je ma mirë, oj nona, të shliru? O ti njeri. Fol oj grua. O ti njeri që ka na gjetë, kjo e zezë ditë. O ti njeri. Çka u bo me neve kështu bre. O shuj mos kukat, se boll e bardhë dita të ka, boll e mirë të ka qika. Qa fe pa gjysh? Që pa gjysh? Qu, qu, qu se i tranu vetëmin. Oh, kur ta merr vesh Selvia. O ta hong dreqi Selvin ty, pa për Selvin e bon këtë dita. Qu, nënë, qu. Oh. Oh. Qu, qu pak, qu si tranu vetëmin, qu pak. Qu mu gjëmë në shqitër. Qu, qu pak. Qesha qafën pak, qesha. Shko bema që ato që ta lypa ty, qu. Po prit, e. O, Valden, qu bre kur të thonë qu mu. O, be bo pëse ta ujtë ja qes veç pak shtu të bole. O, nuk, o, nuk bën të balli mi qitë ujë se. Gjithë e këna qitë ujë po shujti. Te nyjet është mirë, babush, mi qitë. Qetja ti ku po thue? Mirë është. Mirë se s'ko me labre, babush, veç. O, Valdet, bima dhe bo do ufull që aty. Po që po të vynë ufull, o, babush? Me aly qeropat me ufull janë zërgjermin. Po kjo s'ka zjerm, kjo tensionin e ka nalë, se e keni tranu grun. Le valdet bima qato mo! Le plak Allahile se pasha zotin timin ma kanë qitë sot. Po qu dalëm ma tonë e këqyrmi, a dha shpirt ajo grua, a është hala. Le ti o njeri, se ajo që pi tha i ka na qiti jashtë. Ani tha pi zihet fryma, demek ti e unë pja zojmë frymën asaj. Rri! O vallahi veç keq u shke puna, se ja kisha kallzu qefin unë asaja. Se më më qitë mue në pleqni periodës tybe në bo kështu. Le ti o njeri shyqyr që me të met. E në qitë harq, del ku del, ma bërllok s'bohet. Ti e din që unë jam konë te ai burri parë, e kom pas një qikë. E madhe është ajo. E thash ti o njeri, ajo vetë është. Me pas mi marrë dhe ato që të më rrënu me ne. Hej Allah, kanë thonë mos të dhoshin si për të mirë, si për të keq. Të kom mirë me i thirrë krejt familjen me i vetë, ka i kanë thmin me i tubue që të me i prue. Po, a? Unë e djem t'i pranova. Rejat po. Nipat katarosh. Hiç s'ka problem. E ti, për një qikë temen, që është me të vetëm, pa ajo është e madhe. Ja, hiç s'ka problem. E në thash ti, m'ja mshel derën, unë kom ja mshel derën. Veç ti je prind vetë, ki evlad. Po s'ka gajle qyshtu, shti unë e bëj. E pse bre grue s'um ke kallzu e te tash? Ku me të kallzu o njeri, hin një, dil një, hin një. Qa?